E shqipja ku e këtu mirë gjithë tre këtë radhë jena me Erlën. Je, e doni këtë legenden, e doni, jo nuk e di pse. Se më dëmë ma shumë se ti. Më shumë... A, vërtet, doni këtë legenden ma shumë se mu? Va. Një klapë, më zishtë. Nuk kena me lujt Minecraft me lojnë që kjo të mërvesh, po kena me lujt FIFA. Që Erla kur një të vetë zë ka lujt. Erla ka me bot draft, që prap, hitë që ka i dhenë se që është. Erla ka me zhjet lojtarë, që prap asë një lojtarë nuk e një fotbol përveç Ronaldos. Edhe Mesit, ha? Veç ato dy një. Që që besoj pres një draft katastrof, unë dhe një moj 1%, shumë shumë pak, minimum dhe një moj. Që se dojnë më shumë video me Erla, një mos arrojnë më për like edhe subscribe, Erla sa like më përdo? 2000 like. Oke, okay, në gjutë Erla, që që vazhdoj me video. Oke, okay, ja ku jena këtu me lojnë, edhe tani po ja nisim draftin. Yes. Okej, okay. Erla, këtu janë 5 formacione, a di që janë formacionet? Qa ke ide, ne? Ja. Formacionet janë se ku ka menet njerëzit, ashtu e aty ku ka ashtu gjoje blu, o veni ku ka menet njerëzit. Shumë këtu do ketë njeri, këtu do ketë njeri. Tani ti do zgjedhë, shaf, ndryshojnë venet tu. Ti do zgjedhë është një nga këtat pesta. Zgjedhë cilën dush ti. Shreve, levizë, na levizë me këtë, edhe është typ X-in aty ku cilë ata jo që të pëlqenë. Këtë dënë? Bëj yes. Hajt. Okej, okay, këtë në shku një informacion. Okej, okay, Erl, tu ke 5 lojtarë, edhe do zgjedhësh një onin. A shef që ka një numër? Ha? Numëri sa më i madh, do thot aq më i mirë është. Ama a shef edhe shtetin? Ha? Tu ka një shtet. E kur janë dy shtete njësoj, do thot që janë shokë edhe din me los bashkë. Pa u shonë këtu, i këshive kjo Franca, kjo është Anglia. Këto bashkë nuk din me lujt fare. E kuptove? Shu që ti do të shovish që të ketë numër më të madhë, edhe masanej, për shumë po mërë tani frances, edhe mëra po dhe mërështë frances, okej? Okay? Do të mërështë që të njajnë bashkë. Tani këtu kush ka numër më të madhë? Kane. Kane? Kane, po. Zidha? Në këtë, në këtë. Ha. Më shi gjithë ashtu, ashtu. Okej, okay. Harry Kane është litari i parë. Tani, shko të kjo. Ok, shtype. Sa ka rra këto? Ok, ja. Yeah. Tani prit, kjo numri më i madh, po ky është, nuk e kena qef nëse është teti keq. Për që të zgjedhësh ti? Kjo ka Australia. Ok, zgjedhë. Për anglisht. A ti pse ke bubuk, a shef që bëjesh ile këto? Se janë i lujnë të njëti shtetë bashk. Ok, zidha ti. Ok, për momentin nuk o super për mirë. Ok, ok, Erla mund... No, Erla, no, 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 për pak dhe kishe për shumë avukë, për bravo. Për mira, mund të kishe të zidhë një ma mirë. Kishe të zidhë Sonin dhe ishte ma mirë. Jo mu, po Sonin aty. O, të, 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 të. Ha, zidhë tani. Erla, Erla, njëllalin, njëllalin, njëllalin. Qa shtetë i jetojmë ne? Belgjik? Kushe ka Belgjikën këto të flamurin? Êshtë njërë në shifi numrin, kushe ka numrin më të madhë? Belgjikën? Shko atë zidhe. Bravo! Okej, okay, tjetëri. Okej, okay, kushe ka numrin më të madhë? Kutusi. Kush? Kutusi. Jo, shifi mirë numrat. Ha. Për momentin nuk hyn ekip, është që është me këta me të puqet dhe thotë që nuk punësh me lutë mirë, se s'ke asë njërë një shtetë ashtu si a i, po mra pa mund të ndroj. Oke, okay, vazhdo me tjetëri. Oke, okay. Boku, Erla, numri më i madhë edhe mos harro këtë pjesën këtë ekipit. Ku, si njërë një ekip këtu e më zgjodhe një tjetër. A i Belgu, i Belgjikës, cilin ekip kishte këtu? Shifë numërin, a? Shifë numërin mirë, edhe kush në gjatë, në kënë gjatë e i klubi? Kush është klubi? Klubi është kjo ikona këtu, kjo logoja. Shifë të pesa logot.
kush ngjate më shumë me atë të bel, atë të Belgjikës? Isha tu pa logos. Së fe fare? Për që ty 4 orë, shtyp 4 orë? Të të 4 orë, jo të rekonë. Shiva të Belgjikës, qa logo e ka? Epe? Shive tani, kush e vasa ata? Me shi gjeta, me shi gjeta. Bravo. Një mulla pak se shumë tu, ha? Okej, okay. Taj tjetër në djath. Në të djath, se kem marrë vëta. Sipër. Me shi gjeta, lëllë, mos lëviz më matë, me këtë. Vazhdo. Okej. Okay. Prit. Numri, vetëm shif numri. Edhe shtetin. Rove qa zgjodhëm në deta një Anglia, brav. Tani shko të mbrojqit. Okej. Okay. Këtu e në gjithë koti. Gjithë vetëm njonin kotës. Ok, shko dhe tjetër. Ok, na do të një i mirë këtu. Erla. Numri shift që të ketë madhë, ama shift edhe logon. Shift edhe logon. Ma është tip 4 orin për me pasë cili ka logon njësë që i kjoj. Shefa zogun e bardhë, kush e ka zogun e bardhë? E gjeta? Shif në sulm, siper. Kush e ka? Shif e Kejni që logo e ka? Apo nga që aty del zog blu, për nëj nuk e kupton ti. A shif Kejni që zog e që ka të një di zog? Po zog e so zog! Apo, okej, okay, bravo, nuk e bravo. Po nuk kam jetë ta shatës ne përdori. Thangshin që jetë ta shives që kanë zog si Kejni. Po thangshin që jetë thangshin. Okej. Okej, prit, Erla. Ky mund të duket që kur e ka matë bukur. Po mës haro, shif klubin. Cili kishte klub si si Belgu. Si Belgjikës. Ama prit, mund është e zgjodhe? Ose ata, ose edhe klubi këti në gjamë e dikva, shife? Edhe klubin e ati? Kushe ka klubin si aji? Kam. He? Kam. Si kam? Kam. Jo, sam, jo, leja ta. O, shife klubin, hiq pak? Klubin e këti, shife këtë klubin? Kushe ka? A, kur janë afer ata, është mira o keq? Mirë. Okej, edhe qa të bësht tani? Okej. Tani shko të portieri. Zgjeda portieri. Asë njoni nuk e liga që të duhet ty, po zgjeda njoni. Shif numri këtu, se asë njoni nuk është se të kim pun. Franca dishte mirë, Franca. Ka që të po këtë që kanë, 88 kanë maksimum. Okej, okay, bravo, tani jo shef të bëhe verë me Varanin. Tani shko poshtë edhe zhjetë ta poshtë. Rezervat pare, si jam atë qëllë e matë mirë atje. Shtype. Këtu asë njoni nuk në duhet, që që merë numri. Bravo, Di Maria. Tjetër. Qa ka ra këtë? Erla, e njef një onin ti. Cili njef që ti Ronaldo në dhe? Messi. Yes. Bravo. Ok, Erla. Kush e kishte klubin si aji Belgjikës? Bravo. Okej. Okay.
Njani prej këtyne ka klubin sikur qa duhet ty. Duket e kjo. Shife logon mirë. Shife logon edhe shife ekipin. Po. Shife logon mirë. Njani e ka logon, njësi kjo. Kjo nuk shkon fare me ekipin. Kjo ose kjo të duhet ty. Shife logon, po hiqe kët të në shkop shive. Opa, ha, të një shive mi. Shif logon e këti, shif logon e tjerë. Si kush e ka logon? Orina, si shif i do të? Jo, po nuk e që të duhet taj. Kjo është kem, dërri e këtu. Një gjitha. Okej, okay, bravo. Shko me sakët. Zjedhë dhe të funet nga rezervistat? Oh, erla. Numri. Mirë që nuk e morë Ruben Dias se na që dhe 10.000 herë maj mirë. Qaj, ha, ja, është e pjedhë logon e Belgjë, bravo. A një shko këtu të tjerë. Okej. Këtu e në kotë, si që mund zhjetë qatë dushë. Generali, po zhjetë. Edhe këtu kot janë, kështu që mund zgjedh cilin dush. Edhe këtu kot, o, oh, këtë të s'pasam fat fare. Okej, okay. Erla, prit. Njoni ka atë numërin shumë të madhë. Po, njoni ka klub, qa do bësh? Njoni ka numërin shumë të madhë, tjetëri ka klubin. Shive atë tjetëri në gjitë me këtë? Po. E klubi me këtë është ka? Se më. Në që dhe bosh? Si në të zgjedhish? Klubin apo numrin? Bravo. Tjetri. Okej, okay, edhe këtu ke njonin me klubin që duhet. Jo, e dyti jo, hërës aji është me shtetin e keq. Shtetin e pari. Okej, okay, bravo. Tjetëri. Asë një onë nuk të duhet, vetëm zhjetë cilin dush. Na duhet mbrojtë, sa mbrojtë të s'kina fare. Erla. Njoni ka shtetin edhe klubin që të duhet. Shteti më shumë. Shif shtetin e njonit me numrin e madhë. Njoni ka numrin e madhë edhe ka shtet që të duhet ty. Ky ka, qa shteti është ky? Brazil. Okej. Po, kena i Brazil e ty? E qa kje më shumë? Anki. Anki, okej. Shif kush e ka Anki nga to që ke Brazil? A dhe ka numër të madhë? Po kush e ka numër të madhë? Bravo. Okej, okay, tani ke zgjedhë ekipin, tani duhet t'i rregulloj. Merre atë, prit, jo, nuk është kartë, do i menaxheri, e info. Okej, okay, tani do i rregullosh ti, ato që kanë shtete bashk, di lejesh bashk, ato që kanë ashtu, e klubin bashk, di lejesh bashk. Shef shumë, shef që janë të kuqe këtu? Shef kjo është në kuqe nga këta anët, do të thot që kjo nuk shkon mas njani. CAM, kush është CAM këtu që ka klubin edhe shtetin njësi si tjerë? Shift ato me CAM. Munet ky me hy, edhe ky me hy. Kush është ma mirë? Shifja ekipin edhe shtetin. Kush hy ka ma mirë?
Așa, CAM și fie echipin. CAM e arrin tu. A për këti, qa e echipin ta. Bravo, Bernardo Silva. Bravo, kape dhe vejet. X. Edhe shkote dhe aty të e veni ku dhe e vesh. Shtype X-in aty. Bravo, gati e qove 100 ata. Tani, aty, në mbrojtës, e shef edhe kuj ka këta të kuqe. Kuj këtu. Edhe aji na duhet njani që me rgullu. Aji duhet CB. Kushtë CB që është mirë, që shko me ekipin e tjerëve. Shif ka funi. Nga të lojtarët e mirë që na qëllu në punë. Bravo, Ruben Diasi. Merë dhe vetë e veni që duhet. Ku ka në të kuqe. Bravo, qove një që një kolektivin që tani. Tani vetë mi që oj, kush i ka me të kuqe tani? Kush apo ka koma keq? Kuj, okej, okay, bravo. Tani, a kina CB tjetër në? Oshtë aji, po aji nuk hynë në ekip. Shu që... Na duhet të kryosh, do të vesh diçka, dikan që nuk është për aty. Kush është mirë për me uvu aty? Po. Mera veje. Okej. Okay. Edhe ma mirë erla nuk unë është me bo. He? Nuk e qa mi bo asajt kuqes, shu që... Je, yeah, për momenti një regull. Zgjidha dhe menagerin. Okej. Okay. Nuk kene një tajri, që që... Unë të kisha thona... Shif shtetin e tjerve. Qa ke ma shumë tu? Portugali, që ke? Kushe ka flamur në Portugalit? Shef, që të t'abo me drita aty ku ka Portugali? Kështu s'ke. Kusht që ka me i mirin? Edhe ky është klubi që ke bot i erë. Messi, De Bruyne, Team of the Year, Ruben Dias, Team of the Year, 187 e ke qu. Toke këtu. Bravo. E një mova pak, po ta një gja me bo. Vetëm ja shpjegova, nuk ka që i thash zhith ka zhith ata. Kjo ishte video është për të vjetë përqyri, më të haroni më po like edhe subscribe, edhe si shtarë la 2000 like, që i nga video në radhës, bye bye!